Policia bashkiake ka ndërhyrë këtë të shtunë duke liruar hapësirën e zënë publike në rrugën Faiq-Konica në Tiranë. Rasti më i fundit ishte ky ku brenda natës, për llogari të konsulatës islandeze u zun vendet e parkimit para këtij pallati, si dhe u vendos një tran në një hapësirë e cila ishte destinuar për rrugkalimi për banorët e zonës. Por pavarësisht momenteve të tensionit të krijuara nga përfaqësuesit e konsulatës, policia bashkiake sqaroi se subjekti nuk ishte leje për këtë bllokim. Ligji për hapësirat e përbashkëta ekziston, ndaj çdo qytetar duhet të ndërgjegjësohet për këtë. Këto ishin parkime të jashtëligjshme dhe neve i sekuestruam ato siç e padë vetë. Çdo parkim që nuk ka tabelën është i jashtëligjshëm? Të gjitha parkimet po. Janë të jashtëligjshme. Deri në sa herë mund të keni bërë aksion në një zonë dhe aty prapë janë rivendosur këto? Kemi pas 2-3 raste në vit në një zonë. Qytetarët ndërgjegjësohen të mos bllokojnë hapësirat publike. Aksioni policisë bashkiake ka vijuar në të gjithë zonën, duke hequr gjithashtu kangjella apo kafaz hekuri, të cilat ishin vendosur nga banorët, duke u vetë shpallur pronar të sipërfaqes, që në fakt i takon të gjithëve.